Ndërkohë që Edi Rama është i zënë me spektaklin dhe propagandën, një nga konkubinat e preferuara të tij, Belinda Balluku, po ja heq një nga një gurët e themeleve të pushtetit dhe aleancave të kryeministrit. Kjo nuk është as hera e parë dhe Belinda nuk është as e vetmja, dhe as e fundit. Por nëse të tjerët i ka kapur me presh në dorë dhe ka marrë masa, kësaj ere Babloku akoma nuk e ka vënë re se nga kush po i vjen. E fundit që ka ndodhur, e madje e freskët fare, është tenderi që Belinda Balluku ka dirigjuar me të preferuarin e vet në sektorin e rrugëve, Eviz Berberi, me hapjen e procedurës me objekt Qendra e Monitorimit të Trafikut, 200 km faza e parë. Belinda ka thyer urdhrin dhe ka prishur lojën e shefit të vet shpirtëror, duke çuar ujë në mullirin e vet dhe Evisit, me të cilin bën shopping sa herë djeg zjarri për të harxuar para, dhe duke i futur kështu shkopin në rrota e kryeministrit, për të cilin betohet se hidhet edhe në zjarr. Për ta sjaruar më mirë, po ja nisim nga fillimi. Kohë më parë, diku nga fillimi i vitit të kaluar, ndërsa vizitonte Turqinë, Edi Rama i pat premtuar mikut të tjerë Erdogan se kompanisë që presidenti turk e ka fort për zemër, Aselsan, do t'i siguronte një tender të majmë prej 20 milion eurosh, gjoja me justifikimin se Aselsan është lider në fushën e industrisë mbrojtjes. Për të përgatitur terrenin, Edi Rama asoku e u shfaq në media turke dhe ato të oporrit, edhe duke vizituar korporatën turke të mbrojtjes, si vëllazh shpirtëror, ndërshkëmbimet dhe shërbimet e tjera pro-turke të kryeministrit të Shqipërisë, ishte edhe tenderi për Aselsan. Ky nuk ishte një premtim boshi Edi Ramës, ndërkohë që premtonte milionat e eurove për turqit. Shqipëria projektonte pajisjen e rrugëve të vendit me kamera. Faza e parë e këtij projekti ishte financuar nga Banka Botërore dhe përfitues ishte ARSH, ndërsa investimi, pra aparat që duheshin për ta realizuar këtë projekt, parashikohet të mbuloheshin nga projektet IPA që financohen nga BE-ja. Për këtë ka punuar edhe Klodian Sava, që është përgjegjës i zyrës së Bankës Botërore pranë ARSH-s. Mirpo Belinda Balluku, që ka futur hundët kudo në përpushtetin e Edi Ramës dhe parat e arkës së shtetit, nuk i durohej. Programet IPA janë financuese të mëdha projektesh të vendeve si Shqipëria dhe rajoni në përgjithësi, por këto janë financime që hapen me program dhe duan kohën e tyre. Përveç kësaj, Belindës i pëlqen shumë parat dhe ky ishte një rast që nuk duhej humbur. 20 milionë euro nuk janë pak, pa çka se shefi i vet ja ka premtuar turqve, dhe partneri lokal do të ishte Renis Tërshana, i paduruari, i fituari, i thon kësaj sipas mentalitetit të Rilindas. Kështu edhe Belinda, tenderin që Rama ja premtoi turqve, e hapi në tetor të këtij viti me fonde nga buxheti i shtetit. Kështu procedura me objekt Qendra e Monitorimit të Trafikut, 200 km faza e parë, u krye dhe 5 firmat pretendente janë: Albanian Satellite Communications Tring me pronar vëllezri Dulaku, Albanian Telecommunication Union me pronar Bashkim Ulaj i Gjener 2, Alba Scan dhe Pepa Group në bashkëpunim me ABS, Infosoft, IQUB, ku njëra prej këtyre kompanive, ABS, ka pronar bajxanaku në kryeministrit Armando Frangu, Alpcom Solution, Electrosec në bashkëpunim me Everest dhe Fastech. Shuma që luhet është 2.285.280.226.24 lek, ose ndryshe 22 milion euro. Ai sa kishte premtuar Rama dhe këto 200 km të para i përkasin rrugës së Vlorës dhe disa akse ndërmjetëse të saj. Belinda e ka për fakt të kryer dhe aktualisht po diskutohet e emri fituesit. Nga ana tjetër, Babloku dhe shefi i Belindës e mori vesh këtë vetëm pasi procedura ishte hapur dhe puna ishte bër fakt i kryer. Fakti që në garë është edhe emri i Armando Frangut, jo vetëm që nuk e ka shqetësuar, por sa e ka shtuar dozën e tërbimit të kryeministrit, i cili tregojnë se ka thyer tavolinën nga nervat dhe Belinda është urdhëruar të mos i dalë përpara ca kohë. Rregulli u prish gjatë samitit të BE-s me Ballkanin Perëndimor, ku ministresha e preferuar duhet të ishte se zbën sepse është në të njëjtën kohë edhe zëvendës kryeministre. Ku do t'i gjejë Edi Rama 22 milion euro që do harxhoj për të mbikëqyrur rrugët e Vlorës që bën vet aq shpesh? Le të pyes Belindën. Si do t'ja bëj Edi Rama me aleatin dhe si vllahun e tij turk Erdogan, që i pat premtuar parat? Përsëri le të pyes Belindën, ai që stallesh sa është ajo, do ja gjej një zgjidhje. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.